Në këtë objekt të ngusht, të papastër, të vjetruar, e me erë që kundërman, i kanë vendosur pensionistët dhe invalidët e punës në Ferizaj. Këtu i ka lënë komuna e Ferizajt prej se u arrënoi objektin e mëparshëm për ta ndërtuar nën kalimin e qytetit. Dobi pensionerëve ka statut veçantë. Nuk guxon mu prish me marrëveshjet kryetarit këtu e të kryetarit komunës. Ajo vendos shoqata e pensionerëve. Po këta kanë mujt, satë mëtare, a borë kemi pas, ketë nërhi e ditë, kemi pas sala 4-5, po kjo katastrofë është, marri. E ka krye atë punën e vetë, neve në kanë qitën stresa më e ullë moment në Kosovë është pensioneri. As rogat s'kan, as kushte s'kan, kanë mujtë, kanë bojë, kanë morë dëllaveret e tyne. Ja, aje ka ditë projekti që shka ka me punu. Nuk o bo projekti mërë në notës. Projekti është para po, a e ka ditën, ka vitë për para me na i bo, tani me na i prish, me na qunë salë treja, në domë treja. Ata ndihen të tradhtuar. Komuna nuk e mbajti premtimin. Ja lëshuan shtëpinë qytetit me idenë se po ndihmojnë e mbetën pas një ndim nga vetë qytetit. Po është i mbyllt. Kjo është zonë një varë për zxalli me nejtë. Pas ka dritë, as kem televizion për informim, as nuk ka mjek që vjen kur mi kontrolu, ta pensionista. Kjo është i kategori e njerëzve e lanë anash, që kusht nuk menan, as nuk flet, as nuk t'i ndërësot për këta. Su kur komuna frezojtë, që i ka shkel pensionistat, nuk ka asë një komunë kësë. Gjema Liuj e murë shtëpin tonë, në prunë që të mëni që mezë, zgafel. Pensionës rritën, kanë betë në vend, kanë stagnu. Kushtet jo të zero, për në zero e më. Kushtet, si që pishin i vetë, kushtet këtu s'ka, asë për me folë asë për hajvanat. Jem për televizor, jem për pastërti, jem me roga momë me të folë me heqë, drejtorit vjen kur në punë heqë, që që këj drejtor, dhe vjen e arë në saba dhe momë heqë kur, mu interesua me asin të shkasë. Nuk e di që jem në zemën që tash ne i kanë prunë pak, që tu për para guma kanë shqitë. Alo, vjen era guma, era sen, për neve se interesuat kush. Ku
kur në vitin 2020 i larguan nga objekti i tyre, komuna ju premtoi se brenda një periudhe 3 vjeçare do finalizohej projekti i ri ku do të vendoseshin. Tashme janë bërë 4 vjet, por punimet as që kanë filluar. Kontratën që kena pas për me dalë në 4 objekt me afat kufizum për 3 vite. Objekti ndërtohet, du të më ndërtu, si mas projektit, planit, para pom, komuna që e ka para pom, edhe ka qenë e para pom me vitin e kaluar me mumbaru. Kjo zgjat edhe një vjet. Nuk di shka do të bëhet, po neve na mungon një objekt i pensionistëve që janë pronë e pensionistëve, po edhe na kena toleru për shkak se ka penguar për me dhani mundësi për nën kalimit me bo, aja është për të mirën e qytetit Frezajt. Kryetari i pensionistëve ka paralajmëruar se në rast që nuk ndërmerret akoma diçka, do t'i ndjekin rrugët ligjore. Ma shkurt me po një anketë nga ona gjykatës, ose nga ona advokatit poplit. Spari dhe t'a bojmë një të advokatit poplit. Edhe tani, nëse ndohë kjo ende me vazhdu, në s'kem ku shkujmë, pa do t'mu anku. Se do të kjo më ndërtu. Nga ekzekutivi lokal than sa ata kanë bërë përpjekje për të gjetur një zgjidhje. Ka pasur disa zvaritje, fillimisht për gjendjen e lokacionit ka qenë njëherë problematika, pasaj edhe problematika tjetër ka qenë harmonizimi dokumentacioneve për bartjen e pronës tek shoqata e pensionistëve. Kjo punë tashmë ka përfunduar, kemi qenë në fazën e projektimit të projektit të shtëpisë së bleqve, të moshuarve, dhe normalisht kjo ka përfunduar. Tani më kemi ndarë një pjesë të buxhetit për këtë kategori, në këtë rast për investimin tek shtëpia e të moshuarve, dhe jemi tash në bashkëndim me një organizatë ndërkombëtare, siç është rasti i organizatës Qatar Charity, me të cilën kemi në një memorandum bashkëpunimi për gjetjen e fundeve të përbashkëta, sepse do të jetë një nga projektet më të mëdha që do të ketë komuna Ferizajt në këtë rafsh. Në rastin ideal, punimet për ndërtimin e objektit të ri fillojnë në fund të këtij viti. Derisa të zgjidhet kjo çështje, pensionistët e Ferizajt do t'i vazhdojnë lojrat me sha, letra e domino, duke provuar tashmangin për atë sa munden, zymtësin që imponon vendi ku po qëndrojnë.